Mirë, jemi e kthyer sërish së bashku, drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion së para ju njoj me titujt kryesor dhe zhvillimet deri në këto moment. Nga paraburgimi ku ndodhet prej 2 ditësh si bashkëpunëtor në vjedhjen e gati të 700.000 eurove me nënën e tij Rozeta Dobi, Javier Dobi i ka dërguar një letër babait të tij. 23 vjeçari shkruan se mamas nuk do ja fal kurrë dhe se ndihet keq emocionalisht sa mund të shkojë drejt vetvrasjes. KQZ ka përcaktuar se si do të përfaqësohen partitë politike në KZAZ për zgjedhjet e 14 maj. Partia Socialiste do të propozojë 2 anëtar për çdo KZAZ dhe Partia Demokratike 2 anëtar si partia më e madhe opozitës. PSD do të ketë 1 anëtar dhe PL 1 anëtar në çdo KZAZ. Antari 7 në gjysmën e KZAZ-s do të jetë i Partisë Socialiste dhe gjysma tjetër i Partisë Demokratike. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka prezantuar prioritetet për vitin 2023 me anë të ministres, ku në vëmendje mbetet kriza energjetike. Janë të paktën 8 milion euro që në buxhetin e kësaj ministrie janë si fond mbështetës për 2500 familjet e para që investojnë në panele diellore. Gjykata e apelit të Durrësit rriti dënimin deri në 15 vite ndaj Aldiron Sheut, i cili plagosi një efektiv policie në Elbasan dhe u rrezikoi jetën të tjerëve gjatë një ndjekje policore ku ai tentoi të largohej. Ngjarje ndodhur vitin e kaluar. Sheu ishte dënuar me 6 vite burg, por apeli e rif klasifikoi akuzën ndaj tij. Policia turke ka sekuestruar 25.8 kg kokain gjatë një operacioni, sasi që mësohet se ishe nisur nga Ekuadori. Në prangat e policisë turke ranë 2 shtetas shqiptar, njëri nga Shqipëria dhe tjetër nga Kosova. Media turke bëjnë të ditur se droga ishte fshehur në një kontener. Gati 90% e banorve ose 88.5 milion persona në Henan, provinca e tretë më e populluar e Kinës, rezultojnë të infektuar me Covid, thanë zyrtarët lokal të shëndetësisë. Kina po përballet me rritje të paprecedentë të rasteve pasi braktisi politikën zero Covid në dhjetorin e vitit që lan pas. Trajneri i ri i Kombëtares Silvinho gjatë prezantimit të tij tha se një ndër prioritetet e punës është synimi për kualifikimin e Shqipërisë në Euro 2024. 48 vjeçari nga Brazili, i cili luajti dhe e fitoi trofe me skuadra si Barcelona, Arsenali dhe Manchester City, ka firmosur një kontratë 18 mujore me drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit.